Kryesocialisti Edi Rama ka pohuar se në Vlorë nuk është bërë maksimumi në raport me atë që qytetarët meritojnë. Skuadra socialiste që ka patur në këtë qytet më parë nuk ka rezatuar atë në raport me çfarë duhet të ishte, pohoi Rama. Sinqerisht më vjen keq dhe e them për të gjithë vlonjatët këtë gjë në radhë parë, sepse këtu në çfarë ndodh në këtë qytet, edhe si sillemi ne në këtë qytet rrezaton pastaj edhe në territoret e tjera. Vjen keq po ashtu për faktin që nuk kemi dhënë një shembull ashtu siç duhet. Kritikë Rama rezervojnë dhe strukturave socialiste të Vlorës, pasi kujtoi takimin e mbrëmjes së të shtunës me 100 të rinj të Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Frima e ndasisë dhe dyerve të mbyllura ndaj mendimit ndryshe nuk duhet të ekzistojë, tha prerazi kryesocialisti. Më kanë vënë pozitë vështirë kur më shprehnin se si sillen përfaqësuesit e Partisë Socialiste me ata që nuk i konsiderojnë pjesë të të njëjtës anë. Këto janë gjëra që realisht janë minimumi etik për një forcë politike si e jona dhe mbasi me të majt duhet vendosim tolerancën zero ndaj kujdo përfaqësuesi të Partisë Socialiste në çdo nivel që nuk i jep respekt dhe që nuk i trajton në mënyrë të drejtë dhe barabartë të gjithë anëtarët e këtij komuniteti. Aq më tepër për shkak të rreshtimit në një forcë tjetër politike. Rama nënvizoi rëndësinë e votës për Partinë Socialiste më 11 maj, pasi atë ditë do të vendoset e ardhmja europiane e Shqipërisë, tha ai. Të votosh sot Partinë Socialiste do të thotë që këtë kohë të ngushtë që na është dhënë ta garantosh duke mos i lëkundur për asnjë minutë negociatat. Deklaratat Edi Rama i bëri gjatë prezantimit të kandidatëve për deputet në qarkun e Vlorës. Në këtë qark dalin 12 deputet dhe Partia Socialiste synon fitore të thellë. Në listën e mbyllur të kësaj partie renditen Bledi Çuçi, Zamir Asina, Piro Vëngo dhe Emiriona Ismaili, ndërkohë që pjesë e listës së hapur është Damian Gjiknuri, një prej figurave me peshë në 3 mandatet qeverisëse të mazhorancës socialiste.